Mos e hidhni kurrë lëkurën e mollës, 8 përfitimet që do të merrni nga ngrënia e saj. Molla posedon aftësinë për të ulur presionin arterial sepse përmban flavonoide. Lëkura e mollës mund të ndihmojë në rregullimin e hormoneve të lidhura me presionin e gjakut, gjithashtu parandalon problemin e enëve të gjakut. Molla do ju ndihmojë edhe në përfitime të mira për shëndetin tuaj. Sipas Healthline, do të rendisim disa nga përfitimet të tjera që mund të merrni nga konsumi i mollës me gjithë lëkurë. Ndihmon në uljen e niveleve të kolesterolit të keq. Është e pasur me pektin dhe ju ndihmon të parandaloni hipogliceminë. Është plot me vitaminë B12 dhe ju ndihmon kundër pagjumësisë, lehtëson kapsllëkun dhe diarren, stimulon prodhimin e lëngjeve të stomakut dhe ndihmon kundër ulçrave dhe gastritit. Lëkura e mollës është plot me fosfor, kështu që është e mahnitshme edhe kundër shqetësimeve tuaja të kujtesës, citojnë ekspertët. Ndaj herën tjetër që konsumoni mollë, e konsumoni bashkë me lëkurën e saj.